Shqiptarve po u lodhe truri gjithë ditën nga psikotollovit e kryeministrit Rama, i cili nuk po zgjidh problemet, por po bën zallamahi me vendime e çvendime, me kërcënime, mashtrime me hallet e tyre. Për Balti është shefi i opozitës Ali Berisha dhe vartësi Lulzim Basha, të cilët po luftojnë me akuza në Facebook, ndërsa çifti presidencial i ngujuar në vilën me 11 hale në Lalz, një javë flet me qetësi e dashuri si qeveria, një javë ulërin si opozita. E vetmja që nuk është bërë gjallë në këto 25 ditë izolim total të popullatës së mbetur pa punë, në vështirësi jetike reale, është avokatja e popullit Erinda Ballanca. Nuk themi që ajo të imitoj aktorllëkun e Saliut, Lulit, Likes e Monës, por në zbatim të detyrës funksionale në këto ditë vështira mbijetese e pasigurie për shëndetin dhe jetën e popullatës, ajo të dalë të bëjë oponencën kushtetuese, ligjore, social-ekonomike ndaj qeverisë. Sepse deri tani, Erinda Ballanca po është sikur është avokate në ballancën e qeverisë, duke heshtur për shumë padrejtësi e tallje që po i bën popullit në këtë situatë. Avokatja e popullit, katagër dhe detyrim, të verifikoj me detaje nëse ka tampon për testet të krejt popullatës dhe nëse jo, sa ka për emergjencën e fluksit të pritshëm që urojmë të mos ndodh. Avokatja e popullit nuk ka dalë të thotë akoma gjysmë fjale me gjithse 70.000 të vetpunësuar e 160.000 punonjës të biznesit të vogël, të mesëm e të madh nuk kanë marr asnjë cent pag. Avokatja e popullit nuk po i kërkon kryeministrit, ortakut të saj Ahmetaj dhe mikeshës ministre financash të përfshinë rimbursim pagash edhe ata afro 100.000 persona që kanë punuar e punojnë në të zezë, të cilët qeveria po i lë jashtë listës së pagave e qeseve të luftës. Avokatja e popullit nuk po dërgon komisionerët të mbikëqyrin në shkresa e në terren, operacionin humanitar dhe planin shtetëror për furnizimin e popullatës me ushqime e nevojat të tjera jetike. Avokatja e popullit nuk po monitoron zbatimin e vendimit për izolimin e të moshuarve non-stop, kur afro 40% e tyre nuk kanë asnjë pjesëtar për të kryer shërbim jetik jashtë banesave, ndaj detyrohen të dalin. Avokatja e popullit nuk po ndihet fare lidhur me bllokimin dhe shkatrimin e biznesit që ka të punësuar popullin dhe jo familjarët e politikanëve e qeveritarëve. Pra kemi një popull që është në hall plus gjatë kësaj epidemie, të cilit nuk po i gjendet në krah as avokatja e tij, sheikja që vetëm një ditë trajtim në qendër estetike e ka sa një pension mujor invalidi. E përse duhet, kur i thot amin politikës e pushtetit, ndërsa popullit i kthen shpinën? Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.